Mirëmbrëmje nderuar shikues, a dy CNN të njihemi me kushtet e motit për 24 orë në vim, kemi përmirësim të dukshëm të kushtet e motit gjatë natës. Kthjellime dhe vranësira të shpeshta, por jo rreshje. Edhe pjesa e parë ditës së nesër mbetet në të njëjtat kushte me vranësira të dukshme, por pa rreshje, ndërsa në mesditë dhe në vim presim sërish rrebesha fat shkurtra, kryesisht në zonat lindore dhe shumë më të pakta në qendër. Bregdeti mbetet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, por pa rreshje. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rritje të lehtë të vlerave termike vetëm në orët e mëngjesit, mesditë ruan një maksimum prej 34-35 gradë Celsius në rang Era do të fuqizohet në mesditë e pasdite me drejtim veriperëndimor gjatë gjithë pjesës së dytë të ditës së nesërme. Konkretisht për paraditën e nesërme, kthjellime dhe vranësira të shpeshta në të gjithë territorin shqiptar. Vranësira do të jenë më të dukshme fillimisht në juglindjet e territorit dhe më pas në të gjithë shtrirjen lindore, duke bërë që pa ardhur ende mesdita të kemi prezencë së rreshjeve të pakta kryesisht në juglindjet të territorit. Termometri në orët e mëngjesit do të shënojë një rritje të lehtë, ruhet një minimum prej 14 gradësh në zonat e thella malore, por përgjithsisht kemi 16 gradë në shtrirjen malore, ndërsa në perëndim të territorit kemi nga 22 në vijën bregdetare deri në 19 apo 20 gradë Celsius më në brendësi të territorit gjatë orëve të para të ditës. Në mesditë dhe në vijim kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë Shqipërinë, rrëdhimisht presim rrebesheve të shkurtra kryesisht në zonat juglindore dhe lindore dhe shumë pak në veri dhe në veri perëndim ku do të kemi vetëm momente shkurtra me pika shiu. Për sa i përket vlerave termike, nuk ndryshojnë temperaturat e mesditës me gjithë prezencën e vranësirave të shpeshta. Ruhet një maksimum prej 31 gradë Celsius përgjithsisht në zonat malore, ndërsa në shtrirjen perëndimore termometri luatet nga 32 në vijën bregdetare deri në 35 gradë Celsius maksimumi në rang territori dhe pikërisht në zonat izoluara të qendrës së Shqipërisë, cila do të jenë kushtet e motit për 3 ditët në vim. Përmirësim i dukshëm i kushteve të motit nga dita e njëjtë deri ditën e shtunë do të kemi kthjellime, vranësira të shpeshta dhe mundësi për rreshje krejt të pakta të izoluar në veri dhe në zonat lindore nga dita e njëjtë deri ditën e shtunë. Për sa i përket vlerave termike, nuk kemi ndryshime të ndjeshme, kemi vetëm një rënje prej 2 gradësh në mëngjesin e së shtunës, megjithatë, gjatë mesditave të nxehta do të kemi një maksimum prej 35 apo 36 gradë Celsius në rang territori. Po cilë është tablo sinoptike në rajonin e Ballkanit për 24 orë në vim? Kthjellimi gjatë orëve të para të ditës, vranësira të dukshme në mesditë dhe pasdite, rrëdhimisht presim fuqizim të vranësirave dhe rrebeshave të shkurtra në pjesë më të madhe të malit të zi, do të shpëtojë vetëm bregdeti malazez me vranësira të shpeshta për parëshje. Kosova e gjitha do të ketë gjatë pjesës së dytë të ditës së nesërme her pas here fuqizim të vranësirave dhe rrebeshje në të gjithë shtrirjen e saj. E njëjta tablo sinoptike me vranësira të shpeshta dhe rrebeshjet e herpashershme do të ketë në Maqedoninë e Veriut kryesisht nga mesdita dhe deri vonë në mbrëmje. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rritje me 2 gradë të vlerave të mëngjesit, por një rënje me 2-3 gradë në mesditë. Konkretisht mali i zi për 24 orë në vim pritet të shënojë një vlerë minimale prej 10 gradësh, maksimumi zbret në 32 apo 33 gradë Celsius. Për sa i përket Kosovës, minimumi do shënojë 15 gradë, maksimumi nga 30-31 në ditën e sotme do zbresë në 27 apo 28 gradë Celsius. E njëjta situatë termike edhe për Maqedoninë e Veriut, ku maksimumi do zbresë në 30 apo 31 gradë Celsius. Të jetëm një vështrim në kontinentin Europian, cila do t'jenë ato zona që në 24 orë në vim do kënë moto favorshëm dhe ku është i përqendruar aktiviteti atmosferik. Vion e një të situatë në Europën qëndrore, ku janë të lokalizuar vranësira të fuqishme gjatë gjithë ditës, rrëdhimisht do të kemi rreshje të pakta, pothuajse gjatë gjithë ditës, ndërsa një sistem i fuqishëm me vranësira, një qendër ciklonare do të fuqizojë vranësira dhe rrebeshjet e herpashershme në ishin britanik, por edhe në brigjet perëndimore, të cilat gradualisht gjatë mbrëmjes do të zhvendosen drejt nga dishulli skandinav. Pjesa më e madhe e jugut të kontinentit do të jetë kryesisht me diell, do të kemi kryesisht në mesdhe mot të qëndrueshëm, ndërsa Ballkani edhe gjatë mesditës dhe pasdites së nesërme do të ketë rrebeshave të shkurtra kryesisht në shtrirjen perëndimore të tij. Për sa i përket vlerave termike, nuk kemi ndryshime të ndjeshme, vjen një rënje e lehtë temperaturave kryesisht në veri perëndim të kontinentit, zbresin në 22 gradë Celsius maksimumet e ditës së nesërme, ka një rritje të vlerave termike gjatë mesditës së nesërme në Europën qendrore dhe në zonën e Alpeve dhe një rritje me 1 apo 2 gradë kryesisht në zonat jugore ku ngjitet maksimumi në 37 gradë Celsius në gadishullin iberik dhe nga 30 deri në 35 në Itali. Ky është parashikimi i motit për 24 orët në vim, bashkë me Europafshin.